e gjithë tematika e qeverisë janë problemet krijuar. Gjitha këtu janë probleme artificiale dhe një ndër arsyet është se qeveria ka premtuar prosperitet ekonomik, investime, pastaj reforma në arsim e shëndetësi, shtukjen e korrupsionit e tjera dhe nuk ka bërë asnjërin prej këtyre. Tash duhet raporti i Dashit i cili departamentit amerikan i cili identifikoi qeverinë e Kosovës dhe Kosovën si me një korrupsion serioz të lartë dhe po ashtu me shkelje të mendimit lirë dhe involvim të qeverisë në media, në raport me pakicat e tjera tjera. Pra, kjo është një qeveri e krimit, problemeve dhe e mos zgjidhjes së asnjë çështje. Po, por tani, shqetësimi nuk është vetëm i Kurtit, por ka një shqetësim që e ndajnë edhe aktor dhe faktor të tjerë në Kosovë, se asociacioni mund të dëmtoj Kosovën, duke parë dhe tendencën e vazhdueshme të Serbisë për të mbajtur një zonë të nxehtë siç është ajo e veriut Kosovës. Po, praktikat ndërkombëtare tregojnë qartës dhe ata që merren me politike, me udhëheqjet e vendit, i kanë ditur këtë gjëra, se në qoftë se palët, si që është tani rasti i Kosovës, në qoftë se palët dhe akordohen për një marrëveshje dhe pastaj njëra palë nuk e zbaton, si pas praktikave, gjithë marrëveshje tjetër ka qenë me dopt se para prake. Dhe asociacionin e variantin e parë, ka qenë një variant i cili nuk ka prekur dhe vetë gjykata kushtetuese ka rekomandu themelimin e asociacionit. Por për motivet pastra politike, udhëheqësit e asaj periudhe dhe sidomos Kurti tash, kanë refuzuar dhe çdo marrëveshje vijuse vjen edhe ma e dopt dhe tjetra do të vje edhe ma e dopt se para prakja. Dhe sa ma shumë që Kosova e shtynë, aq ma pak ka dorë në marrëveshje dhe vetë fakti që në variantin e fundit drafti është hartuar prej Bashkimit Evropian dhe jo prej qeverisë Kosovës e cila vetvetiu ka refuzuar të hartoj draftin, atëherë nuk ke pse ankohesh kur ti je udhëheqësi venditën dhe refuzon të krysh detyrat të cilat në marrëveshjen ndërkombëtare të janë dhënë.